Ce politică la vochem ce nga që shore të nëmanë këti i vitit 2012 në djetor ka kryur një hullum tim lidur me zbatimin e ligjit punës në 5 komunat regionit Prishtinës, nëmanë Prishtinën, si qytet, fush Kosovën, Drenasin, Podujevën edhe Oviliqin. Ne gjatë sa i kohë kemi intervistu mbi 5 punëtorë, ma te përse 50 pëndanës ose kompani biznese, dhe kemi monitoruar dhe punën inspektoratit punës, që është një garant i cili merret edhe me garant i zbatimit ligjit punës, që edhe i inspekton bizneset, punëdhënësit me një fjalë. Do të thonë gjatë saj kohe ne kemi me xhetet tona kemi vërejtur një serë sfidash, do të thonë lidhur me implementimin e ligjit punës. E jashtëzakonisht, do të thonë tek bizneset private, aty ka edhe një ngjecje ose vështirësi në zbatimin e ligjit punës. Ka dhe më thonë shkelet janë evidentuar ma shumë në pjesë. Ajo që na intereson më shumë është të intervistuar, që ju i keni intervistuar, a e dinin që ekziston ligji i punës? Që dikush ju garanton siguri? Tashti, që ekziston një ligji i punës, din. Mirë po, pjesa tjetër është që a i njohin drejtat e tyne për mbajtin që thot ligji. Përthuaj se, ma të e përse 70% transfodentëve që ne i kemi intervistuar janë shprehur që nuk din. Nuk i njojnë të drejta. Realisht, punëdhënësit duhet t'i njoftojnë, po edhe Ministria Punës duhet të bëjë një fushat më sensibilizuese për të njoftuar, informuar punëtorët lidhur me drejtat e tyre. Edhe ju keni qenë pjesë e amandamentimit të këtij ligji, disa nga rekomandimet e juaj janë marrë parasysh në këtë ligj, mirë po si duket kemi probleme me implementimin. Në cilat raste hasët më shumë problem në implementimin të ligjit punës? Faktikisht kemi qenë përfshirë prej kohës kur ligji ka qenë draft, do më thonë projekt ligjë. Jemi përfshirë në njësër në punëtorisht që ka organizuar Ministeria Punës, ma ndej edhe për mes Komisionit Parlamentarë për Punë dhe Mirëqenje Sociali, që li ka është marë me draftimin e ligjit. Ne kemi vretur pas miratimit ligjit, që li u bat 2 vite, kemi vretur njësër parregullësisht tek parimi bazës e themelimi mardonis punës, që është kontrata punës. Sondazhet tona thonë që afërsisht 55% punëtorëve janë pa kontrata punë, punojnë nxehtë. Çështja pushimeve. Pushimin vjetor nuk e shfrytëzojnë më shumë se 35-40% aty sillet edhe mesatarja që flasin për kish pushim vjetor është me pagesë. Bazë ligjit lejohen 4 javë, domethënë me pagesë. Jënë qështë të tjera të kompensimit të arveshtesë. Mbi 60% dhe 70% punëtore punojnë më tepër se 20 orë, sa është para po me lisë. Një pjesë e madhe të vynë, më në themit, afërsisht 30% punojnë edhe delin 60 orë ose më tepër. Që do më thonë kjo është shkelje rënd dhe ligjit. Ka pas raste kur janë evidentu një serlendime, shpesom, në raportin e fundit, inspektoratit punës, gjatë vitit 2012 janë evidentu, flasëm për regionën ku kemi hullëmtuna, 20 lëndime të randa dhe 7 rastet djekës, por në asë një rast nuk është kompensu, nuk kemë kompensu këto lëndime dhe më thanë që kanë do në randin e punës. Qështë tjetër është në lëndime dhe më thanë ose smundje profesionale që në shkaktu gjatë kohës ose smundje tjera që shkaktuan gjatë kohës sa punëtori punën në kompaninë e saktume. 80% të respondentëve janë shprehur ose janë deklaruar që nuk është kompensu pushimi mjekësor me pagesë, në ndishka që është e sankcionume me ligjë, mirë po praktikisht nuk ka ndohë. Zoti Murina, derisa po flasim me statistika, ndoshta është e nevojshme dhjetë sa ka qenë numri i respondentëve të intervistuarve? Po, 500 respondentë. 500 respondentë. Më shumë jeni fokusuar në sektorin privat, po ka pas edhe atë publik. Pse mendoni që ngjelet problem sektori privat në këtë implementim të ligjit? Po tashti, zakonisht sektorët privat e shdo, nuk është vesh në Kosovë kjo. Në sektorët privat e mundon të shmangën pak këtë në diskuzit e vlizuar. Ne kur kemi intervistuar dhe punëtuar sektorit publik, nuk ka ndodhur asë një rast që kemi evidentuar ndë një shkelje serioze. Gjithë janë me kontrata, s'po ku kështu janë deklaruar. Ne kemi bëha intervista
anketa anonime, do më thonë ku ata i kanë deklaru për mes pyetjeve që ne kemi bo. Zakonisht, anketa jonë ka qenë gjysëm e strukturuar. Nuk kemi dashë me bo pyetje precize, kemi kjo kështu, mirë po edhe kemi bashkë biseduar, njërë që tjetë me sakte, evidencat tjenë në samet sakta, kur deklarohet respondenti. Kur jemi të kontrata, thatë një shifër e cila ishte mbi 50%, që cilët nuk kanë kontratë pune, kjo nuk ju garanton atyre asnjë siguri. Ishin rëndëshëm respondentët të cilët i intervistua për këtë, mendonin që duhej të kenin një kontratë, kërkonin atë nga kompania që ata punonin? Tashti, ata e në vedishëm, kontrata punës ka dhe disa pasoja që cilat duhet të garantoj pëndanci, është një lojë mardhoni kontraktuale ku mire në vështet që ka duhet. Vështë ligjit punës jënë njësër mardhoni që të regulohen aty. Pizom, ata kanë shpreshe cimin, mirë po tregu i punës Kosovë është jashtë zakonisht e varfën. No, kemi një numët matë të pa punëve, edhe kjo në famire i ka privuar ata nga drejta që të insistojnë keni një kontrat formale. Ligjit punës nuk një kontrat atjera, për është kontrata formale. Ne kemi pyetur dhe bizneset, për zonë. Bizneset janë deklaruar, ose pëndvancin këtë rast, janë deklaruar që vetëm 8% për tyre kanë kontrata verbale, dhe ma kontrata gojore, pashkrim. Me për dhona tjera, kemi 55% të respondentëve tonë kanë deklaruar që në pa kontratë pune. Edhe kjo nuk e, dhe me thonë, gjdo gjë që ndodhë në vendin e punës nuk i garantohet, s'ka diçka formale, s'ka ku të ankohet me një fjallë. Ajo që përmendët, edhe kemi qenë të shmitarë të faktis që ka pas shumë të lënduar në vendet punës, qofta e në ndërtimtari, pra siguria në punë në betet ende problematike. Kjo është një ashtetu, se nivellë Kosovës janë evidentuar dikun 20 vdekje. Në kemi pas rrasin autostrad, janë 3 ose 4 vdekje, po më dohet për një periudhë shumë të shkurt. Në regionin ku kemi hulumtu na këtu në Prishtinë, i në basë të inspektorat i punës janë evidentuar 7 vdekje edhe 20 vendime të randa. Tash ne kemi, në pyqojnë tonë, kemi pyët dhe pëntojë të respondentin këtë rast, se lidhëm me pajisit e punës, pajisit e siguris, mbojtës e siguris, me në fjallë. 70% të yune nuk i kanë të pajisit. Dikon 10-15% i kanë po shumë rallë i përdojnë, 1% dhe shumë e vogël i kanë dhe i përdojnë. Pëndonësit duhet, është i obliguar ligjërisht që të siguroj pajisit e punës dhe ma punëtore me tek punë të randa, ndërtimtari ose punë tjera që qenë matë ndihshme, dhe duhet të obliguaj punëtore në që ajta të bartë ato pajisit. Mirë po, punëtore të janë deklaruar që nuk kanë 70% dhe në tjene nuk kanë këso pajisit. Dhe kompenzimi për lëndimet ngellet në zero? 10% tjene kanë deklaruar. Që janë kompenzuar? Dhe më thëmë, dikun 90% në gjelet? 90% nuk kompenzohen. Në basë pokë, në basë tasaj që kanë deklaruar edhe. Këthejnë dhe njerë të kushtet e punës, a i përket gjithmonë po flasin për sektorin privat, sidomos të pushimi, kemi edhe të nënas të cilat lindin, ne kemi të reguluar tani këtë, mirë po si duket kjo nuk aplikohet në sektorin privat. Tashti, ne jemi mundu të evidentojme a këtë problematikë. Dhe më thëmë, në basë ligjit punës, në pushimi leonis është 12 muaj, 6 muaj pagon pëndanci, 3 muaj është fondi i shtetit bas 50% pagës mësatarë, 3 muaj është papare, nëse për me është vendur. Ne nuk kemi mujt të evidentojmë rastin të teren, kemi kërkuar jashtë zakone shumë. Dhe kjo është pak shqetsu se ndoshta për, kur kemi pyt për, ndërlidit pak edhe me kozatin e kontratës punës, bezam. 20% dhe i pëmduket, 25% janë deklaruar që kontrata punës është 3 muaj. Ndoshta kjo ka qenë edhe aji shqecimi jonë që ka mundësi që lehonat nuk kanë mujtë kryojnë malonit ma të gjatë punë. Unë po spekulojnë këtë aspekt. Po spekulojnë në po. Se nuk kemi mujtë të evidentojnë do në raste konkrete. Unë kam hullum të shumë nga për kompani, po s'kam mujtë. Ajo që vjen të theksohet edhe në televizionin tonë është munduar shumë bën kronika për kushtet e punës në sektorin privat, mirë po jo shpesh, shumë rrallë ndodhë që të kesh edhe ndo një intervjist për e këtyre qytetarëve si punojnë në këtë sektor. Kjo të thotë që nuk mund të atonë të vërtetën, e keni pas të problem gjatë hulumtimit, intervjistimit të këtyre qytetarëve? Pikërisht, mendoj që kjo ka qenë problematika.
Do më thonë ka spekulohet shumë se mirën vesh ose pajtohen të akordohen pontori dhe pondonësi, që të pushojnë atë ku edhe të mund të kthehet pas një kohë në punë, basit kërët pushimi do. Spekulohet që të spohet në punë të le. Ne s'kemi mujtë të evidentojmë asë një rast. Do më thonë është mjaf shqetsu se ka mundësi që përjashtohet për i punës në asë të deklarohet ose gjonat tila. Ashtë, kjo është pak më të spekulative në një rast. Konfirmimin e përgjithshëm, cilat janë ankesat e tyre, jo të nënave shtatzane, por gjithë punëtorëve që punojnë në sektorin privat? Pa e tashti, fillojnë prej kontratës punës, e pushime javore. Kanë vetëm një ditë, apo ndonë të një? E ka mundësi që nuk i kanë, duhet së po, ku ke 24 orë në breda javës, ka mundësi që nuk i kanë asë ato. Ka shumë rastë, në tregova, një përsinë shumë e mollë e tyre punojnë deri 60 orë javë. Tashti, logarit kjo kosa, sa mune tjo... Zëtë Mërina, për shfarë kompani po flasim? Kompani private. Po, jo, në kuptimin bizneset të larta, apo të mesme? Gjitha lojë. Gjitha lojë. Gjitha lojë. Gjitha lojë, dhe mënë të bizneset e vogla është ma shqetsuse, të bizneset që me të vogla, dhe më hanë aty ka shkelje ma drastike drejta të punëtorve. Mirë po, atë e kompani të mdoa pushimi vjetore, visam, kompensimet këto janë shqetsuse mja, pushimet vjetore. Nësëm, vetëm 30% kompanive ju lejojnë, më falë, 40% kompanive ju lejojnë të marrin pushim vjetore. Nga ta, nga këj 40% që, dhe me thonë, vetëm 30% ty një jopin pushim vjetore sa u takon me ligjë, 20 ditë. Pisa ma mollë është 10 ditë, ose pushim pa pagesë është 60% që jasajna, totalit që mjera. Shifra, jo shumë të mjera. Dhe ajë që duhet kryë funksionin që ndoshta këj ligjë punës të zbatohet më mirë është inspektoriati punës. Cilat janë të gjeturat e këti raporti? Sa po ka kapacitet këj institucion që ndoshta të ndihmojnë në zbatimin e këti ligjë? Inspektoriati punës është deklaruar edhe vetë publikisht që ka kapacitetet e tina numerike, të ashtë të plasim. Janë mjaftë vogla, të më fanë. Në regionin ku ne kemi ulumtu, e ka 16 inspektore. Edhe këta 16 inspektorë kanë... Këto 5... Komunat. Komunat. Po, Prishtina i kanë... Prishtina bashkë me Fushkosovën është një zonë inspektimi bashkë. Më dhani kanë 11 inspektorë, Podujeva i ka 2, Drenasi 1 dhe Obilici 2. Këta inspektorë, do më thonë, 16-et, gjatë një viti kanë inspektur 1.354 biznese. Do më thonë, mesatarish një inspektorë i ka inspektur dikon 4-5 biznese në basë një mesatarës që kemi nëzirë. Po, ne... Kemi dashtë krasojnë numën e tyne me bizneset që eksistojnë. E kemi kontaktu agencionin për registrën bizneset Kosovës, ata në kanë jetë një shifrë që jam 39.900 biznesin që të komuna. Kemi tentuar të kontaktojmë edhe në agencionin e tatime, se kush pagun tatime, kush është e obliguar, mirë po ta nuk në kanë do një shifrë. Dashtë kjo shifrë e agencionin për registrën bizneset nuk është e saktë, se po ta mosim del vetë, dhe 3.4% bizneset që jenë inspektur për inspektorat e punës. Ne kemi shkuar të utjer, kemi intervistuar direkt bizneset, se sa her janë vizitur, dhe më thoë, brenda vitit nga inspektorat e punës. Tjemi qartë, inspektorat e punës dhëtë bëjt dy vizita brenda vitit, s'pa ku... Për një kompanije. Për një kompanije. Mirë po, kur kemi intervistu bizneset, i kemi kategorizu në tri, bizneset të mdhatë, mesme dhe dvogla, se dhanat jenë kanë paka shumë ndryshme. Vetëm 13% bizneset mdha janë inspektuar njëherë brenda vitit. Vetëm 13% tyne. Pjesa tjetër, 87% njëherë brenda 2 vitit. Dhe me thanë, edhe këtu ka një efikasitet inspektoratit, dhe ka një mjafti i ullë. Bizneset e mesme, vetëm 2% për tyne janë inspektuar në brenda një vitit. Dhe më thonë, na thamë që duhet dy herë brenda vitit. Ka është situat në njërën e vogël të inspektorëve? Po, si pas inspektorëve, po. Mirë po, realisht, dhe ata duhet jenë pak me efikasë. Ta është një inspektorë, me anë 365 dite, ka bo vetëm 35 inspektime. Pa, po, du më thonë, me për logaritë, du më thonë, qdo të sa, po, 3 dit një inspektim, ose ma të e për, 4 dit një inspektim. Bizneset e vogla, vetëm 10% ty një janë deklaruar që janë inspektuar ndo njëherë, do më thanë, vetëm 10% ty në. 90% që nuk janë inspektuar asë njëherë. Asë njëherë. Asë njëherë nuk janë. Këtë dje që numri i bizneset dhe dvogla është i madhë në Kosovë. Ju keni dalë dhe me konkluzione dhe rekomandime dhe qëfar keni arë në përfundin? Qëfar duhet të bëhet që
të kemi një pasqyrë më të mirë të implementimit të ligjit është i rëndësishëm sepse qytetarët ju intereson më shumë ti ata janë në marrëdhënie pune më së shumti ndoshta edhe me sektorin privat aty kërkojnë punë më shumë sepse administrata është mbushur ashtu është do të thonë realisht edhe sektori më punonse më i madh është sektori privat çdo herë. Ne kemi kërkuar nga Ministria Punëve punës dhe mirëqenies sociale e cila është edhe autoriteti mbi inspektoratin e punës, po edhe nga Komisioni për punë dhe mirëqenie sociale i cili kontrollon, është edhe kompetent për me monitoru, që të bëhet një inspektim me rrët, të rritet efikasiteti inspektoratit, me të këtë gjoba ma shumë, se nuk e përmenda, po realisht shumë pa gjoba janë shqiptu. Inspektorati punës ka evidentu ma shumë shkelje, por janë inspektu dikon afër 20 gjoba, edhe gjoba dhe vretje me tepër. Disa kanë kalu vendimit shkallës dytë, të mëllan, kërë inspektori është shkallë dytë, ku merë nëjë vendim për gjobës e dishka tjetër. Duhet rritet numri i inspektorëve, të mëllan, kapacitetit të një duhet rritet numerik në këtë rast. Kuvendi i Kosovës duhet sa ma shpet në zërë një listë për sigurimin shëndetësore. Ne përmendëm rastet një shqetësuse, dikon 80% nuk aplikojnë, nuk u pagut pushimin mjekësorë. Më në thonë, kur të miratot një lizme me që ka që regulon pakën e shërbime shëndetësorë, atër a i ka qasin atë lizme, që është obligushme. Inspektorati punës duhet të rizë gjopat, e thamë një herë në këtë punë. Ta shti kompanit për me i bo me ma të ndërgjesh, ma të duhet të sankcionohen. Vetëm sankcionet mund të... Kjo është shumë... Në bi rezultate, kështu i minësuar si popull. Ashtu është në gjithë botë të sakështë. Edhe tjetra, inspektorati punës... Shqyqoni, për të modë dhonat nga inspektorati punës, duhet me shku fizikisht me i modë gata raportet e tyne. Nuk ka asë një inspektorati punës, nuk ka qasje në internet. Ata duhet kryo një website, përsa në Shqipni e kam po, e kanë sajtën e tyne edhe i publikojnë raportet e tyne. Edhe këta duhet me konë matë qasëshme për publikon, të qijen raportet e tyne, sa inspektimin bo, qfar pune kanë bo edhe të qijen shkelit ku janë evidentuar se diska e tjetë. Besoj që këtore rekomandime nuk do të besin letër, pasi herën e parë në draftimin e ligjit jeni këshiluar, po në kanë marë parasysh rekomandive të juja, shpresoj që edhe këto mos në besin letër, po jemi në fund dhe nga regjia ma bëjmë me dje që duhet të ndërpres, vetëm me intereson, paga minimale në sektorin privat apo nuk e keni monitoruar? Sepse për sektorin publik e di që... Paga minimale, ne kemi vetë që paguat 170 euro bruto. Bruto? Bruto, në pas të asaj që kemi evidentu në raportin. Ska më të vogët saqë? Spokus janë... Si janë deklaruar. Unë të falenderoj shumë, zoti Mërina, që ishit prezent në imazh. Falenderoj shumë. Falenderoj të juve. Në vazhdim, djekim të...